Një pyetje thot, si t'i largojmë vezveset, si t'i largojmë vezveset, thot pyetje. Është pak pyetje e gjon, e për shkakun më paskon ma konkrete vezveset, për shkakun pastrim vezveset me shëndet, vezveset ku e di çfarë, ndoshta ai shkon ma konkrete. Mirë po, e kam një ders në YouTube e vezveset, kështu titullën ose vezveset si pas islamit ose shërimi vezveseve si pas islamit, këto vezveset, ka vezvese në besim, ka vezvese në shëndet, ka vezvese natën, dhe më thonë, etjerë, etjerë, të ndryshme më varët për asaj se qëfar është konkrete pytja për dikajnë, po vezveset, forma ma mirë është me e forcu imanin, me u lidhë me Zotin sa ma shumë, pasaj me lezu rrëth kaderit, edhe me u bindë me kaderin, kur edhe me mbështetje në Allahun, të vëkkull, në Allahun, mbështetje në Allahun, i largon vezveset. Prandaj edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka treguar se njeriu kur bëhet vezë për diçka, duhet më së miri me elanë të mos më marr dhe më mbështet te Zoti. Edhe në atë kohë për shkak kur kanë pas edhe ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka kalu maca ose diçka i ka prerë rrugën, janë bën vezvese njerëzit. Çka ka thënë Abdullah ibn Mesudi? Thotë imani është ai që njeriu e shtyn me ecë përpara. Mos ishte ajo dhe na duhet të çka u bën tek u bën. Por kur mbështetet besimtari në Allahun, e largon këtë vezvese. Pastaj vezvesa, për shembull, e qëndrimit vetëm në shtëpi ose ecjes vetëm në rrugtim, ku po ndodh ashtu, ku po ndodh këtu, krijojnë vezvese, ose vezveset në namaz, vezveset në abdes, vezveset në iman. Të gjitha i largon domthonë ka forma ekskluzive islam për secilën prej tyre, por ai kryesori ja thash, njohja mirë e Zotit, mbështetja e saktë Allahu Gjeleshanu, njohja kadaz dhe kaderit saktimit Allahut Gjeleshanu dhe për vezveset konkrete, është mirë që mos me qumë mendin anena. Shonë ka njerës që thotë, a ilava durët as ilava. Nëse fillon me u bon kjo vezveset, du të mi thonë ilava, ilava, kur të marrë është avdes. Sa e të kryin avdesin, dykush bëhet vezvese, a i kom fërku kokën apo jo, a e fërkova shkën edhe njerë. Mas 2 ditë a petë. Edhe si kur ka fillu mi u bon kjo, qka du të me thonë, sa ti kujtohet tash, thët, du të me thonë vetës, mos me leju, mu bon, mu kryu këtu vezvese, mi thonë, ja, e kom fërku kokën, në regull është, kjo vezvese shëtanë, me te kalu, jetu u falë, cëllën e qatë kesh, gjdo herë, gjdo ditë po i bon atë kjo vezvese, du të me kalu me thonë, s'ka mu marë me ta, jam taman shamun fila në rëqatin tretën ose të katërën, e jo gjithë më u detyru gjithë me bëse vësejtë dhe se ka kalun vëzvese. Shumë e vërtetë.